Er mi ikke noget til nu, er mi si politikeren, se kritiko er mi, por i thash për ju e bëj, nëse ju pra bët për neve me na qliru, e bëj, masi për ju e bëj, në shenjë respekti, edhe për jetë respekt për juve, e pranova, të tregova pa dëshirë, po ma mirë që kam qenë unë, se të shkonte dikush pa përvojë. E tani, çfarë më dha mundësi ky dialog? Për e parë, pra, ulëm si dy shtetet barabarta. Po edhe më dha mundësi më ja u thonë ftyrës që thot populli, a gjithë atë gjenocid që na bën, nuk e thosha e parë. Bonim negociata, po kur fillonin mu anku se e kanë zakon sërbet mu viktimizim. Në ato momente kur fillonin me ato viktimizime, jo sërbet pakica, atër ishte beteja ime. Atër ua numroja gjitha gjenocin, dhunimin e grave, vrasjet e fmive, gjithve pra shqiptarë që na dëbun, që provun me pastru Kosovën edhe qatë kohës bombardime me atë operacionin pa të kohë, i gjitha u athësh, tani, kur më thosht e ndërmjetësu si i bëjes, e dita ndalje më, thësh, këta e filluan, u desh mos me leju, këta janë që na kam vra, mu më takon me folë, jo këta me folë, kështu kanë qenë më ka dhanë mundësin, jam zbras, jam zbras, por edhe në negociata nuk kanë qenë të leta, por kam pas vijat e kuqe, leqi për platformen me njere punova unë, pra sa po mora detyren, por vjate mija kuqe kanë qenë që marveshjet, gjdo marveshjet që del, du të mbronë sovranitetin e shtetit Kosovës dhe interesat e shtetërore, gjdo marveshje bazohet në kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, pas kam lejuar që të dalë nëj marveshje që të ketë ambivalencë, pra mos më ditë cili shtet e... Gjithmonë, madje madje kam bri jo, kur e bëm marveshjen e IBM-it, po vëm kufirin, kufiri verior Kosovë-Serbi ishte i krejti pra inexistent, sepse Serbia dogji pikat e kalimit Jarinje dhe Bërnjek pas shpalljes së pavarësis në 2008. Me qëka briva unë, me IBM, këthym pushtetin shtetëror të Kosovës në veri, madje në marveshje, thuet që dyja shtete respektojnë jurisdikcionin e njera tjetërës. Pra, ishte de facto, njohje de facto e pavarësisë. E shumë marveshje tjera. Zonja Edit, po kështu në dialog e keni pas përball presidentin e Serbisë, Vučić, faktikisht kryeministrin? Unë nuk kam pas përball Vučićin, unë kam se ka qenë aji nivelli politik, e ka pas Hashim Thaçi, por unë kam qenë në delegacion. E këni pas edhe një përbalje me Vučićin në Shqipëri? E kam pas, po prandaj, sepse unë isha krye negociatore për nivelin teknik, por nivellet politike mbajshin mes presidenteve apo kryeministrit. Por njëherë ishte raste kur ishte Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi, Isa madje ishte kryeministrit, Hashim ishte si zavens, e se përkjoase kështë. Pra, tani bëheshin negociata, na këshim zhvilluru në nivelin teknik, këshin betur gjërat dvogla për të fështira aty me umbyll, Vučići arogan krejtë kohën. Aq arogan me fyërje, që do më thonë, unë nëse du e këtheju shtrin, kësi fjallsh, praj me një arogancë, mirë po këta dy tonë nuk e këthenin ashpër, edhe me të vërthet ma në smujta me duru, i thashtë paskara mali për NATO-n, u qmend. Po thashtë ju jeni mësu me shkel të drejten ndërkomtare. Ajo ishte ndukët Mogherini, apo ashtë, ndukët Mogherini. E dita të lutëm, jo thashtë, ti u deshë mas pari me ndalë këte, pas taj me u këthyte une. Edhe përse si shë unë,
Pro, kryeministria e Kosovës, po mo ishte situata. Pastaj, pavarësisht që sisha, emri edhe profili him historik e gzona, më jipte pesht madhe, s'kishte me rëndësi një a dy, pesha historik. Edhe dha paus Mogherini, dulëm, kaluan 15 minuta, dikur më u bo tepër, dola me i kërku këta të bëje, se më ishim bo shumë të afër, se mi që u bon 7 vjetë, atje të duke qenë. I thash njenit për ty në, ku është mërë, ku janë delegacione, hajde të fillojmë. A i më tha, në besim për të them, mos të rego, në spital ka përfundu, vuqin që i ka lëviz tensioni. A thash, lajmë i mirë, ani s'ka problem në presi. Kuptimin s'ka lidhje që po presi. Kështu ka qenë situata, a shkoj përfundoj në spital. Një fjali me bo për spital. Zonja Edit, e tha që i majhë edhe pesha historike në punën që e bo, ndërvit është shpagu ose është vlerësu në format të ndryshme. Dy prej medaljeve teme ose